Në Akademinë e Shkencave Krerë të Lartë të Shtetit Shqiptar dhe Ati Kosovar, deputet dhe akademik, nderuan për herë të fundit historianin Kristofer Ashri, i cili u shua në moshën 96 vjeçare. Personalitet i shkuar i historisë e kulturës shqiptare, një nga përfaqësuesit më të shkuar të studimeve albanologjike. Ai ishte një shkencëtar i jashtëzakonshëm, një dije enciklopedike. Ishte mësues i madh për historinë tonë kombëtare. Patyshim është një humbje e madhe. Kristofer Ashri ka qenë një nga kolonat e historiografisë shqiptare. Një historian për që 70 vjet ka punuar, ka prodhuar dhe ka përfshirë në rrezën e analizës të historike të gjitha periudhat. Miqtë, bashkëpunëtorët dhe personalitetet politikës e fushës së kulturës kanë vlerësuar kontributin prej më shumë se 70 vitesh të Kristofer Ashrit në fushën e kërkimit shkencor dhe historisë së Shqipërisë së shqiptarëve. Vepra e fundit e historianit Ashri ishte historia e Çamërisë, për të cilën kryetari i PDU-s Shpëtim Idrizi shprehu vlerësime mirënjohje të thellë. Unë do ta quaja njëri që na kujton gjithmonë që historia përsëritet dhe ne shqiptarët nuk duhet na zë amnezia. Do ta quaj njëri të madh me veprat e tij të cilët ne do t'i kemi si urrëfys për strategjinë kombëtare shqiptare. Gjergj Frashëri, djali i akademikut të shquar, ka deklaruar për Uranium se amaneti i Teatit ishte botimi i veprave të fundit të shkruara prej tij. Kristofer Ashri është djali i parë i patriotit dhe rilindasit Anastas Frashëri. Disa nga veprat më të njohura të historianit Frashëri janë Principate e Arbërisë, Historia e Dibrës, Lidhja shqiptare e Prizrenit, Historia e Kosovës, Dardania e të tjerë.